duhet, po duhet mo zemra ime, se si jemi, nuk jemi më aq të zgjuar, nuk janë më fshatarët aq po ta them, nuk janë aq intelektual, të ishte se i kishin këto mend, i kishin bërë me kohë. Po në qoftë se ti nuk shikon asnjë mbështetje nga asnjë vend, nga asnjë instancë shtetërore, unë më mirë thua, mirë, po mjel këto dy lopët e mia, po ja shes filanit këtu ngjitur. Përveç kësaj është edhe fakti që neve nuk ke prindrit e mi, kur unë hapa biznes në fillim fare, më thonin ç'e do, se nuk e kanë në konceptin e tyre të marrësh përsipër përgjegjësi. Janë të dy nga 70 vjeç. Në trurin e tyre të marrësh përsipër të bësh diçka vet është e rrezikshme. Është e frikshme dhe është e tmerrshme. Po, është edhe borderline ilegale, domethënë se ka qenë ai brezi që është, po, është krim të kesh, po. Ti ke një grup të tërë robqirash, më fal, po I have to. Ti ke një grup të tërë robqirash që kanë guxuar, kanë tentuar dhe e kanë monopolizuar të gjithë tregjet.